السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مير سألتنا ميسون إن راضس مأوذة نشكر نعمة القرآن. صد إن شاء الله تعالى نكت أميسون دات مارم دو شكرو نعتريا. شم تليهتا بورا تلا أكمبلت تلا تكمبلتو إمبرا ألفابيتن راضس ساكسيس ألفابيتن عرب و أكمبلتو إمسي من تون رث شكرو نعمة القرآن. شكرو نعمة بار برسد أشت shkronja sinun. Shkronja sinun, kështu e ka emrin pra, ose sin, me shkurt, është një shkronje letë, një tingull që i ngjan shkronje së në gjuhën tonë antare shqipe. Për këtë të shikojmë format e shkronje sin. Shkronja sinun, kur është vetëm, ka këto forma, saksisht katra. Në këtë form, pra vjen kur është vetëm, ose ato tri dhëmzore që janë pjesë përbërse e shkronje sin. Pastaj në fillim, ka këtë formë dhe këtë vizën cila e shërben për të lidhët me shkronjët cilat vinë pas, në të dy krahët e saja, shkronja sin, për anën të lidhët me shkronjët që vinë edhe para, por edhe pasaj, dërsa dhe në fund, ka këtë formë dhe kjo vizën para cila e shërben shkronja sinën për të lidhur me shkronjat të cilat vinë pra në reshtë. Të fillojmë së bashku të lexojmë shembujt e ilustruar. Ka ardhur shkronja sin, fillim të rreshtit me fetha dhe lexohet se. Pastaj ka ardhur shkronja sin me kesre dhe lexohet si. Dhe pastaj vjen shkronja sin me tenvinin en dhe lexojmë sen. Pra e patëm se, si, sen. Vazhdojmë tutje, ka ardhë shkronja sin, me të nvinin in dhe e lexojmë sin. Pastaj ka ardhë shkronja sin, me zanurën e gjatë i dhe e lexojmë si. Pastaj vjen shkronja sin, me zanurën e gjatë u dhe e lexojmë su. Tutje vjen elifi me kesre që lezohet i dhe vjen shkronja sin që lezohet pra me sukun dhe e lezojmë is. Pra që isu një tingull të shkronja sin kura e është pra me sukun. Vazhdojmë. Elifi ka ardhë, sini me zonë në gjatë a dhe fetha dhe hemzeja. Me fetha. Ese e. Edhe njëherë. Esa e. Vazhdojmë tutje. Su en. Tu ka ardhur shkronja sin me zanurën gjatë u dhe ka ardhur hemze me tenvinin en. Su en. Vazhdojmë tutje. In sun. Tenvini un pra ka ardhur mbi shkronjen sin. Dhe në fund sirrun. Shkronja sin dhe shkronja ra, sirrun. Kalojmë tek rreshti i dytë i kësaj shkronje. Sefera, sefirun, kesratun, ishaqa, tusebbihu, lehu semawatu. Tu teknikisht po e mungon një tashtit pra sinit, kur po e bëjmë lidhen nga shkronja ha, tek shkronja sin. Lehu semawatu. Vazhdojmë të para fundit. Se ele. Dhe e fundit në këtë rasht. Se ilun. Vazhdojmë. Bi kalbin selimin inna erselna rusulen. Başlayayım. Ve lillahi
tu ka ardhe emri Allah, pra mas vavit vjen shkronja lam me kesre, pra me i, pastaj vjen shkronja lam po ashtu me teshtit dhe me fetha, që bëhet la, dhe em dhe shkronja hë me i, pra walillahil, e lidhëm me vjen me shkronja vi ose walillahil esmaul husna. ولله الأسماء الحسنى. باش دوين سبحانه اليذن ما شكرونين دي وسا تلاشت ما تشتت نريشتن دي وس شدو تخلوهم تك اي تاني الذي أسرى واجدوين السلامة في السكوت pra tash ne vetëm se kem bën një fond shumë dukur të shkuneve që tash formohen fjalë me kuptim por edhe I lidhim bashkë me njëra tjetërën edhe njëherë السلامة في السكوت tutje سرور الناس في لبس لباس Për nga shkone asin, kaluam të shkone alam që është me të shtetë. Vazhdojmë, shambujt vijuës. El-hasadu të kulul Hasenati Pra këtu I lidhëm këto tri fjalë së bashku me njëra tjetërën Edhe njëherë do të lexoj El hasedu Te kulul Hasenati Vazhdojmë Wasujiratil جبال فكانت سرابا واجدوين ولا أقسم بالنفس اللو وامتي واجدوين الإسلام ديننا ونحن مسلمون كيو إشته شكرون ياسين دوت واجدوين edhe me shkronjen vijuese në këtë takim tonin sot me shkronjen sin. Sikur se po e vreni, shkronja shin, pra është shkronja radhës, e cila dalon nga shkronja sin me tri pika lartë. Ti marrim format e saj, së pari, kur është vetëm, ka këtë formë, dhe tri pika janë bitë të vendosura çdo herë. Pastaj, kur është në fillim, dhe pashtu tri pika çdo herë e shoqërojnë, pra shkronjen shin janë pjesë përbërëse të saj. Shkronja shin kur është në mes, lidhet me të dy, nga dy krahët e saja, pashtu edhe kur është në fund, kemi këtë vizën cila shërben pra të lidhet me shkronjat që vinë para saj. Këto janë katër format e shkronjës shin, të fillojmë së bashku, të lexojmë shembujt e ilustruar në librin ton, po ashtu dhe ju cilët po na ndiqni përmes ekraneve tuaja. Në fillim ka ardhur shkronja shin me fetha dhe lexohet she. Pastaj vjen shkronja shin me kesre, me i,
dhe lexohet shi. Pastaj e treta më radhë, ja shkon e ashin, jenë me dame, dhe lexohet shu. Ti lexohet edhe një herë të tre shambuj, she, shi, shu. Pastaj vjen shkon e ashin, me ten vinin en, dhe lexojna shen. Tutje me radhë, vjen shkon e ashin, me ten vinin en, dhe lexohet shin. Pastaj vjen shkronja shin e lidhur me shkronjat e tjera. Shibran. Tutje. Shej un. Vazdojmë. Rishun. Bisherrin. Besherun. Shumë bukur, kjo ishte reshti i pari, shkronjës shin, kalojmë ne të bashku të kërreshti i dytë, unë do t'i ledzoj, pastaj ju do të me përcëllni të gjithë bashku pra, duke përsëritur shembujt e ilustruar para neve. Me e shë e la temshi. Vazhdojmë tutje. Eshera i lejhi. Shete ujetun. E bëshirna. Bi bushra. Dhe fundin e këtë resht, shakirun. Vazhdojmë tutje. Shahide. Shahidun. Sharibtu. Sharbeten. Vazhdojmë. Fi tashribi. Tash nga shkronja b, kalojna tek shkronja lam, e lidhim pra fjalë me fjalë. Tashribil awwali. Hashimiyun. Dhe fundin e këtë resht, Kurajshion. Kalojmë tek reshti tjetër. Rabbul Meshriqajni. Kalimetu shahadati. Tutje. Istashraqa. Vazhdo. La shifa'e fil khamri. Dhe kalojmë tek reshtat e fundit e shkronjës shin, ti lexojmë së bashku. Thumme idha shaa anshara. Vazhdojmë tutje. Li ilafi Quraishin ilafihim rihlata shita'i. Vazhdo. Wa idhal
E lidhin pra me rreshtin tutje, wa i dhel wuhushu, hushirat, inna ersalnake beshiran wa nadhiran thumma shaqaqna shaqqa rote vini en shaqqan dhe shambut e fundit ash-shamsu wal-qamaru ayatani. Kjo ishte shkronja Shin. Shpresoj që kam qenë i qartë në shpjegimin e shkronjave. Deri këtu ku kem rri, lutem Allahun ju shënoj që t'ju shpërblen për kohën dhe vullnetin që keni të mësoni librin Allahut xhalla xhelaluhu ve xhelal. Miru të kofshim herë në ardhme, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.